Të dënuarit për vepra të ndryshme penale, sa po përballen me jetën në burg, mendojnë si të shkurtojnë ditët në qeli nëpërmjet sjelljes së mirë dhe angazhimit me punë. Madje thuajse të gjithë presin amnistit presidenciale për të shijuar sa më parë lirinë. Por në burgun e Pekinit, institucion që karakterizohet për standardet e larta në respektimin e të drejtave të të dënuarve dhe kushteve që ofron, vjen një shembull i rrallë dhe krejt i kundërt me psikologjinë e një të dënuari. Nezir Mustafaj është një dënuar për grabitje që pritej të lirohej brenda shkurtit, por ai ka vendosur që të rrihej edhe për pak kohë në burg, si një mundësi sipas tij për të mësuar ABC, edhe pse në moshë të madhe në shkollën e hapur në ambientet e burgut. Çfarë klasi jeni? Në klasën e parë, po vazhdoj të mësoj më mirë, se nuk dija si janë. Du të baj kërkesë, s'mundem do të baj kërkesë, as të shkruaj, as ditë lezoj. Kjo është arsye pse do të rrish këtu edhe pse lirohesh? Kur të dal jashtë, të di pak dhe të shkruaj në letër, të shkruaj të lezoj. Më kam ndihmuar shumë me libra, me fletore, me lapsa, me shkumbsa, me gjitha që si që unë të lezoj dhe të shkruaj. Nga ana tjetër, institucioni i zbatimit të vendimeve penale në Pekin ka siguruar për besimtarët dhe ambiente fetare. Xhamia dhe kisha janë dy vendet ku të dënuarit mund të falen. Gjatë vizitës sonë, imami i xhamis Behaudin Gashi na flet më shumë për fenë dhe tolerancën që ekziston ndërmjet dy besimeve. Toleranca fetare është ajo që Islami ka parësore në të gjitha drejtimet, normalisht që ekziston. Toleranca fetare këtu brenda është maksimale, secili njeri e di vetë punën e vetë. Unë flas dhe përgjegjësia ime, sikurse gjithë secili për këtyre, është për sa i përket tolerancës që ne na mëson Islami. Shkëlqim Kalemi, drejtori i burgut të Pekinit në intervistën për televizionin Klan, theksoi se krahas hapjes së shkollës në institucion pritet të finalizohen dhe projektet e tjera nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve. Një eveniment në institucionin ton është hapja një shkolle. Aktualisht frekuentojnë rreth 45 veta në tre klasa: klasën e parë, klasën e 5 dhe klasën e 9. Kemi edhe një sallë kompjuter që në nga ardhë nga të rrje përgjesh me arsimit, ku në kanë mundësuar 10 kompjutra që janë vendosur për mësimin e të dënuarve me kompjutra. Burgu i sigurisë lartë në Pekin nisi punimet në nëntor të vitit 2003 me financim të qeverisë italiane. Mban rreth 800 të burgosur të cilët janë të ndarë në dy seksione. 500 prej tyre ndodhen në seksionin e sigurisë mesme dhe 200 të tjerë në atë të sigurisë lartë ose ndryshe të burgosurit VIP, ku 76 prej tyre vuajnë dënimin me burgim të përjetshëm.